Dy vendime gjukate për pezullimin e asambles nuk i penguan 21 delegat nga 55 të mblidheshen në midizet e federatës shqiptare të futbolit. Në filim të rendit të ditës u propozua shtyria e zjedhjes e presidentit të rrit duke marë miratimin e të pranishmeve në salë për në datën 15 mars. Abstenim, miratohet. Gjatë prezentimit të situatës së pa precedent, presidenti i ligës Edvin Libohova bërë me dje se janë tërhequr dy pa dit në da i Bëhet fjalë për rankimin e klubit luftetari dhe albanët në bi procesin zjedhor në shoshatat rajonale. Armando Duka që aspiron një mandat të gjasht në kryet të fëshëfës kërkoj ullin e tensioneve dhe akuzave të muaj të fundit për ndërhyrje politike dhe bandash në futbolin shqiptar. Duhet të mbyllet të shkuara dhe të filloj artme. Si që ta konë familje së tonë të përbashkë, shtëpi sonë, ku gjithë shka zgjith me mirë kuptim, dashuri dhe vëmëndje, jo me gjyg në imë të një botët të vjetër të harruar për i kohësh. Duke reaguar në lidhje me këtë situatë, ju kërkoj vëdëm një gjë, bashkim, kontribut dhe dashuri pa fund për lojën e përbashkët. Futboli ka nevoj për gjithne. Por teksa kësa padit civile janë tërhequr duka është marrë në nëhetim nga Prokuroria e Tiranës për shpërdorim dhe tyre. Për këtë, së bashku me sekretarin e përgjithshëm të Federatës Ilir Shulku, Duka do të paracitet të prenten në gjukat ku do t'i komunikohet masa e siguris pe zullim nga detyra. Në basë të vendimit të gjukatës, fëshëfë një ohu të shoqatës rajonale Tiran Eduard Prodanin. Për dukun më herët bashkia e Tiranës si aksionere e klubit të futbolit, kërkoj jetim dërkomtar për abuzime me fondet dhe korupcion.